Po debatoja me Landin, edhe po më thoshte që bo ti më ashtu si e dhe më i bukuri nga të gjithë. Jo, më jo, s'ka të thotë fare. Do ti kam thënë bo ti më ashtu se ke më shumë vlesh në gjoks nga ne. Gjoks, edhe u li thash pa tani nuk mund ta. Ne ishim femra, ky do ishte mashkulli dhe i vetmi që nga ne të katër po themi, i vetmi që konsideronte, si thua, vizualisht dukeshë më mashkull nga ne për faktin se kishte më shumë vlesh në gjoks, ndërkohë që ne do ishim të veshura si femra, kuptohet, domethënë kontrapunti më të madh e bënte ky. Dhe unë them dil skenë tani, domethënë të dil skenë me leshin parë, kupton, me leshin gjoks. Ore nuk dalë thash do ta heqësh, jo, se do dalë do ta heqësh, dal tamam. Po jo, thashë aty dukesh mashkull tamam, ori thash po jo, nuk dalë ashtu se duket keq. Motiv dhe ne si femra, domethënë ta. Okej, okay, thashë ata pyesin provën. Se të provën. Po, a ka mundësi, thash, të na zgjidhësh këtë hallë se unë i them Landit që duhet të ruhem? Landi thotë nuk do të ruhem. Ta zgjidhim ta hallë. Jo, ti shkova aty dhe ide. A mund të dalë un profesor kështu lakuriç në skenë? Ideja ishte domosdoshmë që s'mund të dalësh lakuriç. A mund të dalim lakuriç në skenë? Din me kanë atyre. Ka atyre i thaj. Ça trupi keti, s'është se keni trup kur se ti se ndërkohë Landi trupi tim majti që ishte më i mirë dhe përstej tash, oj, di që këti Landi bëhe vetë. Dhe përpundoj që e bërim Landi mashkullin. Jo, për bukra ishte se kur tha profja që... Di më kanë atjera. Di më kanë atjera, tha qatë trupi këti, tha që t'gallë, qatë një skejnë, tha... E mërë ti, më tha mua, gjas me doli fjallë këti. E mërë ti, dhe mu dhe tjetë trupi këti. Quna, si përfundim, qa u bë me... Si përfundim, fitoj trupi perfekt. Dola unë, dhe më thëmë. Jo, nuk dole ti, doli Landi. Po ndërkohë Blini besonte që ishte e meritonte që të dilte si mashkull, se kishte trupin pak më mirë. Ori, duhet ta kuptojmë këtë lloj iluzioni. Gjithë ne e gënjejmë veten përpara pasqyrës. Po për ndonjë gjë të vogël. Po jo kaq të vish deri në punë dhe të thuash që do dalë unë si mashkull. Si u ndjeve në atë moment? Më thuaj të vërtetën. A thuat vërtetën? Atëri pak keq që profesori nuk mendonte njësoj si ty. Po tani po. Ja, ishte shumë e bukur se ishte thyrje interesante se ne po u vendos nga ne, domethënë që unë isha trupi më i mirë. Do se kish edhe i sigurt. Vendos nga ky. Tani ne nga ne, sigurisht udhëm vot. Të depilohem apo jo? Ky ishte problemi, do. Landi thoshte je më mashkull. Ashtu. Dini kurikut e profja i go me iden të dal të ruhem apo të mos ruhem. Profja, i ktheu mbrapa komplet. Skenë fart trupi ti, le të dalë Landi. Ka sa më zgjidhë të ditë për zot. Kjo është ajo përballje me realitetin kur ti kupton se perceptimi yt nuk ka fare lidhje me perceptimin që të tjerët kanë mbi ty. E di si është kjo? Sikur dëgjoj për herë të parë zërin tënd, e ke parasysh se ti nuk e dëgjon zërin tënd, por kur e dëgjon e regjistron të çuditshëm. Zërimi është ky. Nuk të ngjen asnjë. Doko numri ishte shumë interesant dhe për herë të parë lënesha ndaheshin mes tyre, le të themi, mbeteshin tre lënesha, por njëra sezoni parë do të qëndronte më në fund mashkull. Si u ndjeve? Njëri nga aktorët, jo njëri nga lënesha. Njëra nga lënesha, nuk u bë lënesh. Okej. Po ishte interesante ta gjeje veten mashkull midis këtij ose më sakt është interesante ta ndjesh veten veshk në mes të skenës rrethuar me gjithë të dhjam. Po, një farë dhjami me thënë drejtën. Ja provoj unë i parë. Okej. Unë i dyti se ky është pastaj trupi perfekt, ke parasysh se ç'i ka shumë. I dyti i vërtyti. Ta shoj pak momenti kur Landi del ashtu me gjithë hiret e tij mashkullore në skenë. Edhe i mbuluar me rrap të shan. Unë erdha me pani i burr. Ah, keq me ju pa juve. Qo, ikim tani dhe tik qoni ikim ta se nuk përdoj të të ma qoni. Ciao. Ua, vdicja. Për një prit, ikim. Me një me ike kemi jo. Dhe të kam as pak burë se direkte rëjnë dalë shaj. A, dhe me lando që vandami. Së bret kos. Landi, ishe krenar këto momente për fizikun tëndë, për meritat e trupit? Landi, ishte krenar se i vendosë të flokë. Parë nga këndvështrimi im në moment, në skenë në atë moment, dhe më thëmë, në qëfëse vure re, unë u shtriva në karige dhe pasaj u urdullova. Jo, urdullova. Sepse duhet të isha shumë i madh për ta plotësuar atë karigen. Për ta plotësuar shtrirë. Dhe kuptove se si ishte pozicioni? Po, dhe fash, po kthehem, po rri përballë.
Ideja e hamamit por, të kumë ishte? Ideja e hamamit ka qenë e profesor Altinit. Duke diskutuar në mbledhje për këtë, për lëneshat, se ku mund të rinë lëneshat më mirë, ose ku mund të jenë në një vend më egzotik. Brainstorm. E ka gjetur gjëra në kokë? Po. Dhe doja të thosha për këtë rolin e maskullit, për këtë rolin e burrit. Ideja në momentin që u ndërtua, pra pasi patëm këtë diskutimi me Erblinin, në momentin që u ndërtua ishte një ide domethënë për ta bërë sa më maskull dhe për ta bërë sa më maskull e luajtur nga unë, duhet të kishim zërin e trashëm, e kupton? Dhe okay, për kontë, përveç edhe me fizika, e shikon Erblinin. Po, plus kësaj. Je mërzitur kot. Për plus kësaj, por e bukura e batutës së parë ishte, domethënë sa godiste. Pastaj nuk është se vazhdonte ai i njëjti efekt në publik. Kocimence. O djali, shikon, edhe unë këtu vi që Kocimence. Do vi që vetëm aty më rimendja. Ti bën një pyetje zonjë shiu. Kam vetë Blinit të të shkëlqy. Në çonse një mashkull ju afrohet për t'ju ngacmuar, domos do. Hm? Si reagoni për ta larguar? Unë ma? Po. Unë ja fusja shpullë dhe i them ik. A, ashtu? E pa hi, pra! Quna, ndërko, këmbëtuaja, me thënë të drejten, ju të pak në që ishit në rolin e lëneshave, ishin go gjak këmbë edhe të depiluar, dhe ne kishit për herë të para, po... Qëfar ndodhi, si u gjëndët në këtë situatë? Jo, ishte një rengë që i punova unë djemë, dhe i thash ka ardhë urdhër, pyta profesorin, pyta dhe Lirianën, duhet pa tjetër të ka ardhë mail nga lartë, dhe e tyre e tobra të ruaj këmbët. Nëse kishin bo si e... Jo, më që ne thënë, jo, se jemi në mamë, jemi këtu, do kapim plane, duhet të bërë pa tjetër ajo gjë, edhe bërë, pa arrova që duhet të bëja me vetë. Jo, unë isha në fillim, isha kundër. Bile su bona me nerve, i thosha, pse edhe duhet të rrim këmbët, edhe dalim, pse është më gallat, a kupton, femra leta shohin me këmbët me lesh. Edhe rastisi që Sandri kishte edhe një numër tjetër për para lëneshave dhe nuk arriti t'i ruante këmbët natën e parë. Ti duhesh e leshin në këmbë. Dhe ka dalë me lesh në këmbë. Dhe njerëzit kanë qesh vetëm me këmbët e Sandrit. Natën e dytë pastaj. Unë më zita se më shëgjurë në dollën se... Në këta si shpëtoj. Këmë bodi mje heqë. Kërop pare. Po mirë, më lejon atër për ne që kohën e kemi të qartë dhe të menagjuar shumë mirë edhe e kemi shumë të qartë. Më lejonit falenderoj ju lutem sponsorin e sekreteve të Portokallis është Air Albania Happy Crowd. Fluturo! E ndi e kemë bashkë dhe materialin. Si me të gjuajte? Mi ca të regaj unë ati tani. Ti gjak të ti, duke të vetja i bukur ty? Ha? O? Mua personalisht nuk do të më bëje kur të ndjeja ndo një gjë për ty, në këta surat. O, sa keq, zënjush, se ju jeni me bukur nga të dyja. Me vërte? Jo. Po s'ke turp ti? Jo. Se këshu me ndonë di se mund t'i trajtosh femrat? Ha? Nga fillimi fjen për moshën e pasaj i dhunon. Si të duke që ti si kur të dhunonin? Këtë drejtë, zënjush. Po nuk e kontrolloj do të shme e fort se sa unë, madje dhuna ishte shkaktarja e ndarje sime të fundin nga i dashurim. Qyqa, se me dhe ti burrat pëlqen? Po, dhe raqi, ashtu si që thërisja unë me përkëdheli, me lani një natë të fto të dimri, kur s'kisht asuj, as drita. Goca, qau, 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 ikim që këto. Qa kam, qau, ikim që këto. Qa kam, qau, ikim që këto.